kina marr pjesën edhe për shfaqjet të përbashkëta, për shembull. Ishim edhe grupin e ballit të Atela, ne edhe vonë, kështu në sratë ku kemi qenë. Me grupin tonë ballër, mërshim pjesën në shfaqjet e grupin, bile një porreq që kemi qenë në lushin, në muzeqe. Edhe ne jenë në bërë pjesar cirku, për shembull, ali dumës, unë një një mëjshar. Mërshë a orën, një afutë që a katunarit një mrapa, edhe katunarit nuk e dite si ka shumë. Në më të më Kina pas jo vetëm si njerëz me njëri tjetrin që jemi një, po kemi pas edhe këtë afinitetin e zhanreve. Pra edhe Ballja i ka shërbyer një moment caktuar. Si kanë dashur ty. Po. Deri sa u kriju cirku pasi arena, aty pasaj Ballja s'kishte më punë. Po kishte punë, erdhën njerëz tjerë, erdhën klovn, tjerë që mund të ishin më të avancuar këtë drejtim, më spiritual, më njerëz pregatitur, që sigurisht të dojnë. Fillimet ka qenë më beste, ka qenë në Sadiu, ma i men 50-ën ke agencia e biletave, ka që pëllatët pionerëve. Ka të ishin të. Shkoj që unë për me forcu në gjokë, se ka si kom qenë pak, ja forcë kështu, se kam atë në bëjtë e pana jote. Një dy, dhe një unatë një paralel me natë është tipa të pizlitjet aty që këshin me të qyshë atë. Pasë e kërëm të takë në sratë. Në sratë pasë e sigurisht për në ishtë rëmë kushtë e më të mirë në Madjana. Shtu, unë kom përshkëtë. Po që jo, po që jo që tam më të farë në Skanderin të ne, në historinë që kërë në të përsejtë atë krimi të cirkus, jo të dhe që të për në qivin të parve, që shta në Beloja Pipe, që ishin dhe më karapice, edhe ekzekutorë të kërë që shkuj të qishin. Endjë dhe zime, Erike Piromani, me shokë, jo është një fakt të që në krimin tonë, ose para, dhe që ka pas njerës të cilët të jenë marrë me të të Që kam zikish, a i pëshë në kushë, a i pëshë në një palestë, në të kose. Jo, kishte probleme. Vetëm ka idioti gjati që ato njerës kanë shku dhe të festivale. Kanë konkuru me elementa akrobatik shkupi. Ka qenë, dhe ma thamë, së faktu në prezion edhe ju, ne kina konu në mënyrë, që vini anë në progë, në mënyrë në shpirë, asë kemi ditë sa o rroga sa ato vetëm dhe mor pjesë. Shkojshim rrishim këtë cirko aty për të kënaqë, rrishim. Edhe në qovë se nuk ishim punë drejt për drejt, pra të të latë. Që që ne edhe më bëhë shokë, që një dhe mitësi, dhe një nga ato. Nuk e në vërtetë që dhamë në të mundë e Skënderi, edhe një kështetë. Në cirkë, për